Ledina Mandia ishte produkti e eksperimentit politik Rama Basha në vitin 2017, kur opozita u bë pjesë e qeverisjes, ko për cilën Lulzim Basha është vënë në akuzë se ka marrë 500 mijë dollar nga Moska. 5 vite më pas, ish zëvendës kryeministria teknike Ledina Mandia, e cila uftua nga Basha për të garantuar zgjedhjet, tashmë është thirrur nga Berisha për t'i hetuar ato. Akuzat ndaj Partisë Demokratike që lobimi për Partinë Demokratike është bërë përmes parave ruse është shumë e rëndë. Unë nuk paraqyej askënd, unë besoj në një proces të rregullt ligjor, ka dhe hetime të cilat janë kryer dhe raportime të bërë në Departamentin Amerikan Shtetit, kështu që të gjitha këto janë shqetësuese. Grupi auditit parashikon të mbledh prova cilat Berisha beson se Basha i ka shkatruar para se të largohet nga drejtimi i partisë, por hetimi parashikon të shtrihet për te 4 mureve të partisë, ndërsa dëshmitari i parë që do thirret është Basha. Mënyra se si merren provat do të jenë në kuadër të një procesi të rregullt ligjor. Kuptohet se do të jenë akte zyrtare në të gjitha institucionet, qoftë shqiptare, qoftë edhe institucionet të huaja apo edhe persona fizik apo persona juridik brenda dhe jashtë Shqipërisë. Rolin e dëshmitarit do të thirren të gjithë personat të cilët kanë qenë të implikuar dhe kanë pasur njohuri në lidhje me këtë histori. Përfshirë dhe zotin Basha. Hetimi i brendshëm duket se fillimisht synon të diskreditoj Lulzim Bashën para demokratëve, nëse akuza do të faktohet, vendimarja për dërgimin e raportit në dyert e drejtësisë do i takoj organeve të larta drejtuese të partisë. Për hetimet nga prokuroria, nga SPAK, këto do të jenë në vijim. Në përfundim të raportit, kuptohet që edhe vendimarrja i takon Këshillit Kombëtar, por nga ana tjetër, SPAK është organi akuzës i cili në momentin që vije në DNI edhe të dokumentave të ndryshëm apo të informacioneve duhet të kryej procesin e vet hetimor.